Dërheqja e zonjës së parë Odeta Nishani, bashkëshorte e presidentit Bojan Nishani nga posti që ajo mbante në Ministrinë e Zhvillimit Urban dhe Turizmit, ka sjellë reagimin e këtij institucioni. Me anë të një deklarate zyrtare, Ministria e Turizmit sqaron se zonjës Nishani është ofruar një pozicion ekuivalent në rang drejtori pas ristrukturimit të ministrisë. Pozicion që ajo e ka pranuar, por si pas këti njoftimi, Departamenti Administratës Publike i ka dërguar listën e në punësve civil, ku është konfirmuar lista e në punësve civil, në të cilën, zonja Nishani, nga drejtore drejtorisë e koordinimit dhe monitorimit të tregut, ju propozua pozicioni drejtore e drejtorisë e marketingut dhe promocionit turistik, post ekuivalent me pozicionin e më parshëm që zonja Nishani mbante, detyrë të cilën e pranoi. Reagimi Ministrisë së Turizmit mori shkas nga dorëheqja që bëri një ditë më parë bashkëshortja e presidentit Nishani, zonja e parë Odeta Nishani, nga pozicioni që mbante në Ministrinë e Zhvillimit Urban dhe Turizmit. Në faqen e saj në Facebook ajo shkruan se është larguar nga kjo ministri pas krijimit të një atmosfere fyese dhe të papranueshme. Ajo shkruan se presioni psikologjik dhe shkrirja e strukturave ekzistuese po përdoren që punojësit e kësaj ministrie të vetë largohen nga puna pas largimit nga detyra që e ka ushtruar prej disa vitesh. Bashkëshortja e kreut të shtetit mësohet se ka marrë pozicionin e specialiste se investimeve në Bankën e Shqipërisë.